5 arsyet përse ju bien më shumë flokët gjatë stinës së verës. Vera konsiderohet një stimë perfekte për të shlodhur dhe për të fituar energji të reja. Megjithatë, për kraj gjithë këtyre kënaqësive, gjatë verës mund të krijohen probleme të shumta si me lëkurën, ashtu edhe me flokët. Dielli, klori dhe uji i detit ndikojnë negativisht duke i bërë flokët më të thatë dhe mund të thyen lehtësisht. Për të kontrolluar dëmtimet në flok, duhet të dini së pari se çfarë i shkakton problemet e tyre. Dielli. Rrezit ultraviolet të diellit ndikojnë negativisht duke thithur të gjithë lagështirën në flokun tuaj dhe i dëmtojnë shumë ata. Flokët fillojnë të humbasin ngjyrën dhe të bëhen më të thatë. Për ta parandaluar këtë gjë, duhet të mbroni flokun me një kapele të madhe ose të përdorni një mbrojtës kundër nxehtësisë. Klori. Gjatë verës ne jemi më shumë të ekspozuar ndaj kimikateve, kryesisht klorit, që gjendet me shumicë në pishina. Për këtë arsye flokët thahen, bëhen më të brisht dhe mund të thyen më lehtë. Për ta parandaluar duhet të aplikoni në flok vaj ulliri ose kokosi për t'i mbajtur ata të shëndetshëm. Zbokthi. Moti i nxehtë përkeqëson zbokthin, duke qenë se temperaturat e larta janë ideale për shumimin e mikrobit që shkakton zbokthin. Nëse zbokthi nuk trajtohet, mund të shkaktoj probleme në skalp dhe kështu do të humbisni më shumë flok. Për ta parandaluar duhet të përdorni gjatë gjithë muajve të verës një shampo kundër zbokthit. Krehja e flokëve të lagur. Gjatë verës floku është pothuajse përdit në kontakt me ujin. Kur flokët janë të lagur, e mira është që të shmanget krehja e tyre, duke qenë se flokët kanë tendencë të bien më shumë kur janë të lagur. Balsami i flokëve. Balsami i flokëve është armiku më i madh i flokëve tuaj gjatë stinës së verës. Balsami largon lagështirën nga flokët dhe i bën ata të thatë dhe kështu mund të thyen më lehtë. Për të parandaluar duhet të përdorni sa më pak balsam ose të përdorni maska hidratuese për flokët një herë në javë.